Kush mundet me ma zumirat qëto, se televizorin se kena dhe, se online edhe ka shtrejtu rrimën me lëtë. A përshini qëto? Këtu jënë dy pula me qonta Louis Vuitton në Dubai. A di pse për ndodhë kjo krejtë? Se jënë shtrejtu vëtë. Jo vëtë këtë që i kemë na këtë në emision. Vezët jënë shtrejtu edhe tash pullat përshkojnë në Dubai. Po këto pullat shkojnë me porët veta që i kanë shitë vetë. E jo me shkua tje cërca përca mërca, si do do më stjau për meni emnin. E të mënu me pulla. Se ma ne mi njerë menoj që po fulli për, para menoj me qitë në emën. Lojsh, deri sa s'ju dhem edhe s'ju rehin, shkoni. Po, shkoni bëni pare një mëni familjes. A si t'ja nizin ata, të pështjat me si t'borda që jenë mjë rehë thupare. Me ta bu, këtë pëllet i t'kate dhe hajde mërë, ma? Ashtu më s'prana një. Po,